and happy Thursday, happy following day 9. Ja ku jemi këtu dhe ja ku po vazhdojmë edhe sot me ditën e 9 të Halloween dhe dje ka qenë shumë fantastike bukur, e kemi treguar për Jumbo, se që ka pasën për si vjetë, ndoshta bina dhe ma tepër, kjo është vetëm stoku që kam bedë nga vjetë, jo do t'i blejmë edhe disa gjana tjera të që janë për t'i mbajtur ato që i kemi pasë në shtëpe, si të mos unë i kom pasë këtu, edhe po vazhdojmë. Pra, të shojmë se si do tjetë edhe dita sot. Hej, ja ku jam këtu, edhe sot shkova e mora dozën e dytë të vaksinës dhe e kom të dytën tani. Këtu, vetëm sa ku marrë ka kalu një orë të cilën kam fillu pa edhone për të gjiruar. Të shojmë, ako e para ka qenë mirë, kur gjë nuk kam hetu, kurse e dyta të shojmë tani si do të është. Për Halloween atë dekorin, më kam betë të marrë, më duke që do t'i marrë edhe ato betë, të plastikës janë 99 cent, me marrë kapelën e shtrikës, edhe më duke shumë shtrajt 4 euro atë sorat, se e kisha marrë të një sorë. Për me lona aty kështut me zbukuru, edhe kështut, edhe ato si pumpkin, 3.99, po të këqyrim. Si të t'ja bëjmë dhe si që do t'ja bëjmë, për të me bo tutje. Shiko se ku e ka marrë vakcinën, edhe me duke se më është të mpirë dora krejt kështut dhe po më dhemë, për atarësi edhe, kësë po ti. Se mi hapë. Ja mi shtrirë tani këtu, dhe përri në shtratin tim, pak po pushoj, përshka këse nuk po dalë jashtë tani këtu dy ditë, dhe sot që e ku marrë vaksinën, kështë që të shohim se si do t'a kalujem edhe këtë pjesë, nuk kam të një vlogo tjetër më shumë, përpo se unë e që jam këtu, si të tregoj. Ufdej, prakës edhe shqim. Shiko, ku haso dhe mirë? E ngrot, por me si vërandësira këtu, apëshe? Edhe era po frinë. Por se këndi s'ka vetëm pakës vërandësira, po më duke që do të vinë rret nga atje. Qëtu përpunohen që atje e kanë largu atë pjesën aty që u konën dhe e kanë regullu bukur edhe qëtu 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 i kanë hedhen qëtu poshë qëtu ato si saksia të lulleve qëtu në tuket edhe po i pastrojnë po i largojnë nga i kafici aty kurse kjo kafici tjetër është normal këtu cilën po rrinë qështët qëtu s'pëshijet ajo aty fantastik bukur po tukët. Okej, kjo pra është edhe tëra saj përket edhe kësaj video, gjithë ju që vëlqeni video të mija, bëni like, edhe bëni subscribe për një patë gjitha video të mija në kanalën tim në Alexander Ermansen. Kjo është pra edhe e tëra, edhe dita me të nëntin, edhe të shojmë atë të vazhdojmë edhe me të djetin, përshka këse sot nuk kemi pa në shamë e bo, kështë që kam filluar që nuk po di se që kam e bo, me në që zu vetë në kështë të, kështë që ndoshta bëjmë një pushim, pasta e vazhdojmë për seri. Bye bye.